Me qindra besimtar falën namazin në qytetin e Durrësit, ndërsa kanë shkëmbyer mesazhe paqeje mes njëri tjetrit. Besimtarët musliman të qytetit të Shkodrës kanë kremtuar faljen e namazit të Fitr Bajramit në xhamin e Parucës. Edhe Fitri është ditë gëzimi, ashtu si kurse Ramazani ishte muaj gëzimi. Djenë në këtë orë nuk e konsumonim këtë ujë, që tashti e pim atë dhe e falenderojmë Allahun për mirësin edhe begatin e tij. Gjatë kësaj feste, muslimanët japin shembullin më të bukur të bashkimit dhe unitetit islam. Në qytetin e Elbasanit, falja e namazit është kryer në sheshin për ballë kalas. Allahu Akbar. Zoti dhanë mirësi dhe begati në këtë ditë veçantë, po Allahu Azza wa Jall i shpërblem robërit e tij për sakrificën që kanë kryer gjatë thimuaj të bekuar si lan pas. Në liç falja e namazit u bë në orët e para të mëngjesit në xhamin e qytetit. Allahu Akbar. Që në orët e para të mëngjesit, besimtarët kanë falur namazin në xhamin e Fierit. Zoti ju dhënë veç bekimin e familje tuaja në jetën tonë paqim, vetëm mirësi nga Allahu i lartësuar. Pas 30 ditësh agjërimi, besimtarët musliman të Vlorës festojnë Fitr Bajramin, festën që mbyll muajin e shenjtë të Ramazanit, por për shkak të rreshjeve të shiut, falja është kryer në ambientet e pallatit të sportit. Ndryshe nga vitet e mëparshme kur faleshin në pedonalin e qytetit të Beratit, moti i keq bëri që këtë vit falja të kryet në xhamin mbret. Festa vijon me pritjet në myftinë e qytetit, ndërkohë që çdo familje bashkohet me festime në vaktin e drekës. Qindra besimtar të Kuksit falën namazin e Fitr Bajramit në xhamin kryesore të qytetit. Ata shpresojnë në shpërblimin me mirësi e paqe. Është ditë e shënuar. Gjithë muslimanëve kudo që ndodhen, gëzuar. Gëzuar gjithë dhe shqiptarëve kudo që janë. Juroj gjithë besimtarëve gëzuar këtë festë madhërishme dhe Zoti ju pranoj të gjitha lutjet. Ishte parashikuar që falja e namazit të kryej në sheshin para xhamis, por për shkak të rreshjeve besimtarët lushnjar e kryen ritualin në palestrën e shkollës nënvjeçare Skënder Libohova. Festa e Fitr Bajramit simbolizon bashkimin, paqen, harmoninë dhe begatin mes besimtarëve.